ekzekutohet në mes të Vienës bosi mafia serbe. Të shtunat që alarmuan gjatë ditës së djeshme Vienën ishin ato që i kanë marrë jetën bosit serb të nën tokës së Malit të Zi, Vladimir Roganovic. 32 vjeçari u vra me dy pluma në kokë pasi një person i është afruar i qetë atij, duke nxjerrë më pas armën për ta qelluar në shenjë. Goditja ka qenë fatale për të, i cili ka ndruar jetë i shtrirë në trotuaret e kryeqytetit austriak, ndërsa mediat serbe raportojnë se ai kishte ikur nga Mali i Zi 3 ditë më parë, por me sa duket grupet kundërshtare e kanë ndjekur dhe në destinacionin e ri. Në vendin e ngjarjes u vra dhe një 22 vjeçar tjetër pjesë e klanit të tij. Nga të dhënat e para dyshohet se vrasja mafioze ndodhi për shkak të prishjes së pazareve të drogës, pasi grupi Roganovicit ishte në konflikt me disa grupe të tjera të nëntokës së Malit të Zi për trafikun e kokainës. Më parë ati i kishin bërë disa atentate me armë dhe bombë në makinë të cilave ai u kishte shpëtuar.